kanë vijuar testimet për të dyshuar të prekur me COVID-19 dhe vazhdon puna intensive epidemiologëve në teren për gjurmimin e rasteve. Në 24 orët e fundit janë kryer 291 testime, nga të cilat janë konfirmuar pozitiv 44 raste. Përkatësisht 22 raste në Tiranë, 6 në Kruj, nga 4 raste në Durrës, Kamës dhe Shkodër, 2 raste në Lushnjë dhe 1 rast në Vlorë dhe në Elbasan. Rastet e konfirmuara janë kontakte të rasteve pozitive, por edhe rastet të reja që janë në hetim, në Shkodër, Elbasan dhe Vlorë. Nga 40 personel shëndetësor të testuar, kanë rezultuar pozitiv 9 prej tyre, të gjithë kontakte, ndërsa janë shëruar 21 qytetar, duke e quar numrin e të shëruarve mbi 1000 që nga fillimi i epidemisë. Mëngjesin e sotëm ka ndruar jetë në spitalin infektiv një pacient 59 vjeç nga Lushnja, i shtruar prej 6 ditësh në terapi intensive, i konfirmuar me COVID-19. 59 vjeçari vuante nga kardiomiopati e dilatuar dhe disa sëmundje kronike. Pas një asistence të stafit mjekësor në terapi intensive, 59 vjeçari nuk ka mundur të mbijetoj. Vijon të ketë shtrime në spitalin infektiv kryesisht nga Tirana. Aktualisht janë 52 pacientë të shtruar, ndërsa 8 prej të shtruarve janë në terapi intensive. Në vendin ton janë aktualisht 349 persona aktiv me COVID-19, kryesisht Tiranë, Shkodër, Kruj, ku ka transmetime komunitare. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale fton qytetarët të tregohen të kujdesshëm në respektimin e distancimit fizik, shmangjen e grumbullimeve dhe respektimin e higjienës personale. Nëse keni shenja të sëmundjes, telefononi në numrin unik të urgjencës kombëtare 127 dhe në linjën e gjelbër 0800 20 20 për këshillim psikologjik apo çdo informacion për COVID-19.